Çfarë të mësoi tradhtia? Tradhtia, çka më ka mësua? Jenë mundu me ma shkatru komplet reputacionin. Me lojtarët Kosovës, ju ke punë, mirë? Kur qyshit, me mësu, me jetu, kur të thehet zemra, kur nuk e ki nanën mos, jeton mos, jeton babi. A është e sakrifica ma e madhe në jetë që e ke bo? Figurën e babit e lypit e mashkulli, e qo gabimi ma i madh në jetë. Amir Rrahmani a Fisnik Asllani? Apo Amir Rrahmani mi krahasu me Fisnik Asllanin, ko, unë nuk jam për një përdorim. Jetoj për dashni edhe për pare. Qysh, po më qysh jenë ndje kur e din që je tradhtu? Mjafton me hi në faqet e pornostareve edhe ti i sheh që sa shikueshmëri ka aty, 1 milion, 2 milion i kishim. Ose dikush që ka super fame, jo për shembull do futbollista që janë rezervistë. Ke dashuru, sot nuk e ke diko për ma shumë. Po, kena dashuru, kena vajtu, kena bujt. Qysh e sheh këto në fakt? Degenerim e shumë.